Të ndërua shikues, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shpëtimi pasja, mëshira dhe bereqeti i Zotit qofshin biu jemi në prak të pritjes një musafiri i cili vetë se nuk ka trokitur dyert tona. Një musafir i cili vazhdon të vi dhe rikthehet çdo vit. Dhe njerëzit e presin atë. Në fakt muslimanët e presin atë dhe i gëzohen këtij musafiri. Edhe ky musafir, sikurse çdo musafir tjetër, edhe pse ndoshta troket në çdo dyer, nuk rrin dhe nuk qëndron dhe nuk e gjen veten të rehatshëm vetëm se në ato shtëpi dhe familje në të cilat mirë pritet dhe i dëshirohet mirë ardhje. Mendoj se të gjithë ju të ndërua shikues e kini parasysh se për cilin musafir e kemi fjalën. Fjala është për muajin e Ramazanit, i cili vetë nuk ka arritur. Ëh uh, ne vedim apo në përgjësi tradita e njerëzve në lidhje me këtë muaj është që para përgaditën për këtë muaj, disa njerëz ndoshta nëse jenë në pun marrin pushimin vjetor kështu që t'jenë sa me të përkushtuar gjatë këti muaj disa të tjerë ndoshta në fillim të këti muaj apo para se të vi muaj dalin dhe blenë lojet të ndryshme të ushqimeve dhe nevojave tjera kështu që të kenë mundësi që këtë muaj ta kalojnë do thot duke pas lloje të ndryshme të ushqimeve. E kështu me radh do thot njerëzit para përgatiten për këtë muaj. Por ndoshta më e nevojshmja nga të gjitha këto para përgatitje për një besimtar musliman do të ishte edhe ajo që të hulumtoj, të hulumtoj dhe të shikoj se cilat janë specifikat e këtij muaji dhe me çfarë apo si duhet të pritet ky muaj dhe cilat janë ato dispozita dhe regula që duhet i përmbahet besimtari gjatë këti muaji. Pra ndaj, edhe kjo është qëlimi i këti emisioni, apo kjo është qëlimi i këtyre e, emisioneve të sëllat do të shkojnë gjatë këti muaji në përgjësi, e, me, me titullin Agjeru e si pyt, emision në të sëllin jemi mundu që ti shtjelojmë dhe ti trajtojmë rregullat uh, dhe dispozitat të cilat kanë të bëjnë me agjerimin dhe Ramazanin në përgjithësi, e të cilat dispozita dhe rregulla i kemi e, uh, uh, trajtu duke i ngritur fillimisht në formë të pyetjeve ë uh, uh, kështu që të jetë sa më e qartë dhe sa më e kuptueshme për ju të gjithë. Dhe kështu do të va vazhdojmë në emisionet me radhë nga unë dhe disa hoxhallar të të nderuar, të cilët do të mundohemi së bashku të ti shpjegojmë ato rregulla më të domosdoshme të cilat kanë dhe lidhen me Ramazanin dhe me agjerimin në përgjithësi. Edhe në emisionin e sodit, i cili është emisioni i parë në këtë seri të ligjëratave apo të emisioneve, do të fillojmë me dispozitat e përgjithshme në lidhje me agjerimin edhe Ramazanin dhe do të fillojmë do thotë me problematikën e parë apo me rregullën apo çështjen e, e parë e cila ka të bëjë do thotë me me agjerimin. Pyetja e parë apo çështja e, e parë të cilën do ta shtjellojmë do thotë në këtë emision është ajo se çfarë nënkuptojmë në me agjerim para se ti përgjigjem kësaj pyetje, unë dëshiroj ta cek se pa dyshim ë agjerimi është një rit, një ibadet e, i cili njihet tek muslimanët në përgjithësi. Por duhet ta kem parasysh se nuk është një rit apo një adhurim me të cilën do thotë veçohen muslimanet apo besimtar besimtarët e përkatësis islame. Pasi që agjërimi si ritual apo si ibadet është i njohur edhe në besime tjera, si kurse të krishtërët, madje edhe të këtë fetë idhujtare, si kurse që është budizmi dhe fetë tjera. Prandaj, ndoshta e nevojshme është që në këtë emision apo gjeja e parë apo çështja e parë e cila do duhej të shtrohej në këtë e, emision që ta shtjellojmë se çfarë nuk kuptojmë në terminologjin islame me e, emrin apo me termin agjerim. Kështu që të mundohemi apo ta bëjmë ndallimin ndërmjet agjerimit si perceptohet në besimin islam dhe agjerimi i cili perceptohet do thot në besime të tjera. Kështu që në nga këndvështrimi islam, e, agjerimi apo me agjerim në nënkuptojmë një adhurim të cilin e kryem për hir të Allahut të madhruar duke hojës dorë nga ushqimi dhe pia dhe mardhanjet intime prej e, filimit apo prej paralindjes e djelit deri në përendim të ti. Ky është pra definicioni agjerimit në islam. Pra, hesja dorë nga këto tri gjera, nga ushqimi, nga pia dhe epshet e, seksuale apo mardhenjet intime prej paralindjes së djelit deri në përendim të ti. E, kjo është do thot ai definimi i agjerimit tek muslimanet dhe kështu do thot kuptohet agjerimit tek ata. Për dalim nga e, fe tjera të slet kanë lloje të agjerimeve që dallojnë nga muslimanët për arsye se edhe ata edhe pse i quajnë do thot disa rituale apo disa forma të abstinimit të cilat me të cilat ata largohen nga disa lloje të ushqimeve, këto i quajnë do thot agjerim, do thot fe Kurse në Islam heqja don nga të gjitha llojet e ushqimeve, pa pavarësisht do thot a janë do thot ushqime me yndyr apo pa yndyr ashtu siç është dallimi do thot në fen kristere, në Islam do thot Uh, a djeruesi apo njeriu i cili dëshiron të a duhet të heqë dorë nga të gjitha llojet e ushqimeve ë uh, ë uh, uh, do thotë të uh, qofshin ato pije apo ushqim apo edhe heqja dorë nga nga të gjitha uh, kënaqësitë do thotë epshe seksuale prej paralindjes së diellit deri në perëndim të tij. ë uh, Kjo ishte do thot problematika e parë, ndërsa për problematiken e dytë e ngrisim do thot si në nëpytje se qëfar dispozite ka agjerimi në islam. Me një fjalë do thot qëfar do monë qëfar rëndësie ka agjerimi islam dhe cila është do thot regulli dispozita për në lidhje me agjerimin e muslimanit. Duhet ta kem parasysh se feja jon islame vëllezër të nderuar është një në të do thot kemi një tërsi të regullave dhe dispozitave, një tërsi të e, urdrave dhe të ndalesave. E, këto tërsi e, janë do thot e, kemi prej tyre që janë të domozdoshme, obligative, kemi prej tyre që janë do thot të preferuara e kështu me radhë. E, e nëse flasim veçant do të specifikisht për agjerimin, atëherë mund të themi se agjerimi është një adhurim, një ibadet, apo një urdhër e, i Allahut të lartësuar i cili rangohet e, në ndër urdhat më më thelbësore të Islamit. Dhe këtë e vërteton edhe pejgamberi jon Muhamedi, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të në një hadith të cilin e shënojnë do thotë koleksionar të, të ndryshëm të haditheve, në të cilën i dërguar i Allahut, lavdrimi dhe paqja qofshin mbi të, ka thënë, Islami ndërtohet në pesë shtylla. E para është Shahadeti, dëshmia se nuk ka Zot tjetër që meriton të adhurohet përveç Allahut. E dyta është falja namazit, e treta është xhirimi, e katërta zakati dhe e përta shkuarja në haxh. Këto pesë temele apo pesë urdhra obligime do thotë konsiderohen nga më thelpsoret mbi të cilat ndërtohet e tërë feja islame. Prandaj e, po e shohim do thon nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam po e shohim se si agjerimi rangohet në njërin nga këto pesë shtyllat e rëndësishme do thot vjen më një pas faljes së namazit për arsye se në disa transmetime ky hadith ka ardhur do thot para zakatit në disa transmetime do thot ka ardhur zakati para agjerimit sidoqjet e, e rëndësishmja është që ne të kuptojmë se Uh, A gjërimi konsiderohet një nga obligimet më thelbësore të islamit mbi të cilën ndërtohet feja islame Dhe gjithashtu edhe Allahu i larsuar për këtë dispozit Thot në Kur'anin famlart Ja e juhelladhina amanu kutiba aleikumus sijamu Kama kutiba alelladhina min qablikum laallakum të të takun Thot Allahu i larsuar o ju besimtar u është bërë juve obligim agjerimi, ashtu si që ka qenë obligim edhe për popujt e mëhershëm, do thot popujt para juve, kështu që ju ta arini dhe shmërin. Me këtë urdhër të Allahut lërësuar në Koranin famlartë, për ligjet dispozita e agjerimit dhe nga kjo e marrim do thotë e kuptojmë se agjerimi është urdhër dhe duhet do thotë të, të praktikohet nga gjdo musliman apo nga gjdo njëri i cili i thot vetës se është besimtar musliman. Pra, këto e, dy citate të cilat i cekëm dhe thot pak më heret, aludojnë apo na, japin të kuptojmë se dispozita e agjerimit është e, urdhër kuranor, dhe thot është një obligim nga obligim e, është një obligim të cilën patjetër duhet ta kryej besimtari dhe nuk është vetëm një obligim i thjesht apo një obligim të them më mirë është një obligim i cili rangohet nga më thelpsoret dhe nga më të rëndësishmet. ë ndërsa ë për të vazhduar me tej do ta marrim do thotë edhe një çështje që ndoshta pak ka shumë ndërlidhet me dispozitën e agjerimit për arsye se e, do të flasim për vlerën dhe rëndësinë e agjerimit neve tham të ndërruar shikues se në këto emisione do të flasim për rregullat dhe dispozitat të cilat kanë të bëjnë me agjerimin që në jurisprudencën islame quhen me me termin fiqhu siyam apo e, fiku i agjerimit do thot tërësit e rregullave të cilat kanë të bëjnë me agjerimin mirë po do të ndalemi në pak çaste të flasim apo të them edhe disa fjalë për vlerën e agjërimit, edhe pse nuk ndërlidhen këto gjëra direkt me me rregullat e kam fjalën do thot me dispozitat se çfarë duhet të bëhet edhe çfarë nuk duhet të bëhet gjatë agjërimit, por ndërlidhet nga fakti se për të kuptuar apo për për të qenë çasja qa, jon sa më e drejt dhe sa më e, e bindse do thot në lidhje me dispozitat të cilat do do të shpjegohen, atëherë është e rëndësishme që ti japim apo që ti bëjmë një vështrim gjithashtu edhe e, disa ajeteve apo disa citateve nga Kurani famlat dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, të cilat na japin të kuptojmë rëndsinë rëndësin, domosdoshmërinë dhe vlerën e agjërimit në në Islam. Nga këto e, citate un do ta veçoj apo do ti veçoj vetëm disa për arsye se kemi me dhjetra e dhjetra citate nga Kurani dhe nga hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam të cilat japin me kuptuar rëndësinë e agjërimit, por se këto e, me lejen e Zotit inshallah do të shpjegohen në emisione të tjera do thotë natyrave të tjera do thotë në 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 këtë në këtë televizion me lenë e Zotit dhe neve nuk do të zgjerohemi shumë por do ti do ti përmendim ato do thot pa u thelluar në do dhe dobit dhe urtësitë që nxirren nga nga ato hadithe. Prej këtyre citateve e përzjedhëm fjalën e pejgamberit sallallahu aleyhi ve në të cilën thot i dërguar i Allahut men sa me Ramadana imanen wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi po thati dërguar e Allahut në këtë hadith të sakt se ai njeri i cili agjiron uh, Ramazanin muajin Ramazanit me iman do thot me besim të sinqert wahtisaban dhe duke shpresu llogarin e Zotit të plot fuqishëm, atër ati i falen mëkatet të Zoti i ka bërë më heret. Pra, nga ky hadith i pejgamberit sallallahu alaihi wasallam ne kuptojmë se agjerimi është do të thotë në formë me të cilën besimtari e, i shlyen apo e, i fshihen mëkatet të Zoti i ka bërë më e, Gjithashtu hadith tjetër e, e, që na jap ta kuptojm rëndsinë e agjerimit është hadithi në të cilën të pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë se xheneti e ka një derë e cila quhet Rayyan dhe kjo në nëpërmjet kësaj dere do të hyjnë vetëm agjëruesit dhe pasi që të hyjnë agjëruesit do të mbyllat kjo derë dhe nga kjo derë mu nuk do të futet asnjë njeri tjetër. Pra është një privilegje dhe një përparsi për ata njerëz të cilët kan agjëru dhe kan e kanë praktiku do thot kët kët agjërim në jetën e tyre të përditshme, do thot do të privilegjohen në ditën e gjykimet, gjykimit që të hyjnë do thot nga kjo derë e në, me cilën do thot do të futen vetëm ata njerëz të cilat kanë qenë agjërus dhe janë njoftur me kët epitet. Pra, këto janë vetëm e, disa hadithe apo dy hadithe të cilat i cekëm për rëndsinë e dhe vlerën e agjerimit në për besimtarin dhe ashtu si si tham pak më herët nuk do të ndalemi më shumë për arsye se natyra e këtij emisioni është të shpjegojmë rregullat dhe dispozitat të cilat kanë të bëjnë me agjerimin e respektivisht do thot me me Ramazanin në përgjithësi dhe këtu do thot do do të përqendrohemi më shumë. E, problematika tjetër apo çështja tjetër e cila mund të ngrihet si pyetje është ajo që ndoshta edhe shumë njerëz e bëjnë do thotë e, e ngrisin si pyetje, ajo është se pse agjërojnë muslimanët dhe cila është urtësia e agjerimit. është do thotë një pyetje të cilën e bën edhe besimtari, por e bën edhe jo besimtari, e cila në shqisim të parë do thotë është një pyetje e cila duhet të duhet të shtjellohet edhe të trajtohet. Për arsye se fatkeqësisht Shumë njerëz, të cilët nuk e njohin thelbin e Islamit, nuk e njohin thelbin e mësimeve islame, kanë paradoksim ndaj mësimeve islame në përgjithësi dhe sikurse pretendojnë apo kanë ë paradoksimin se rregullat, dispozitat islame ë sikurse janë shumë të, të rigoroze dhe ngarkesë që njeriu nuk ka mundësi ti përballoj ato. Një fakt do thotë që nuk është i qëndrueshëm për arsye se e, Allahu i lartësuar në Kur'anin famlart ka dëshmu apo ka është deklaru do thot me ajete të shumta la Allahu nafsan illa wus'aha se Allahu i larsuar nuk e ngarkon një njeri apo nuk e ngarkon njeriu vetëm se me ato gjëra që ka mundësi ti përballoj Prandaj është rregull, është parim që Allahu i Lartësuar ja ka bërë vetit do thotë obligim në Kur'anin famlar se nuk e ngarkon njeriu me një dispozit që nuk ka mundësi ta kryej atë. Prandaj nga ky vështrim themi me plot bindje dhe qartësi se e, agjerimi nuk është ngarkes për njeriu dhe nuk është një veprim apo nuk është një punë të cilën nuk ka mundësi njeriu ta përballojë. Pra me një fjalë ë nuk them se nuk është i vështirë si ritual apo si kryerje e, e punës, për arsye se nëse vështrohet nga ky pikë vështrim, atëherë shohim se nuk ka asnjë punë, do thot në kët në kët botë, pavarësisht a është adhurim apo nuk është adhurim, i cili nuk mund të kryhet pa mund, do thot pa vështërsi, pa durim. E gjithashtu edhe edhe agjerimi, detyrimisht nuk mund të kryhet le, do thot ka nevojë për mund, ka nevojë për sakrificë dhe për një për një durim, por ëh asesi nuk mund të themi se është një punë e cila do thot E, e te i kalon do thot mundsin e, e njeriu do thot si e, fuqi apo si e, aftësi të cilën e, e ka që ja ka dhënë Zoti i plot fuqishëm. Me një fjal, mund themi se agjërimi është një ritual i cili është i mundimshëm deri diku, është i vështirë, por asesi nuk është i pa përbalueshëm për njeriun, vetëm se nevojitet nga njeriu më spari besim në Zotin e plot fuqishëm, bindje dhe ta ket parasysh do thot arsyen dhe shkakun se pse po e kryjnë do thot këtë veprim dhe me një durim shumë të thjesht mund ta përballoj do thot këtë mundim dhe ta tejkaloj do thot ditën pa pa shti si themi do thot pa futur në gojë asnjë ushqim dhe pa pirë do thot duke duke përballu edhe urinë edhe etjen do thotë kjo ishte pika e parë që kishte të bënte do thotë me me pyetjen pse agjërojnë muslimanet, në kuptimin do thotë nëse kjo pyetje bëhet do thotë nga vështrimi se pse të mundohen muslimanet, edhe kjo ishte do thotë përgjigja në lidhje me kët kurse në, nga aspekti tjetër se pse agjërojnë muslimanet, themi se agjërimi është një adhurim i cili kryhet enkas veçant vetëm për hir të Zotit të plotfuqishëm dhe me këtë agjerim do thotë njeriu uh, dëshmon manifeston do thotë në nshërimin ndaj Zotit të plotfuqishëm në nshërimin duke tregu do thotë uh, uh, duke tregu do thotë uh, për ulsin për Ulsin tsin e ka do thot ndaj Zotit të plotfuqishëm dhe për kët e bën e bën do thot besimtari i agjerimin për me ju, me ju dorzu do thot urdhri të Allahut të plotfuqishëm kurse në aspekte të tjera mund të themi se agjerimi në veti ka shumë urësi dhe ka shumë dobi dhe këto uh, mund të vështrohen dhe mund të shtjelohen nga nështë nga aspekte të ndryshme mund të shpjegon edhe nga aspekti shëndetësor, edhe nga aspekti social, edhe nga aspekti ekonomik, edhe nga aspekti i unitetit dhe bashkimit të, të njerëzve uh, pa dalim do thotë uh, uh, klasave do thotë uh, të pasur, të varfur e kështu me radhë. Unë nuk do të ndalem në të gjitha këto për arsye se e, nuk do nuk dëshiroj të t'ju marr kohë dhe për të ndalur në të gjitha këto urtësi dhe forma, aspekte do thot me të cilat mund të vështrohet agjerimi, do të nevojitet do thot kohë të tërë apo emisione do thot të veçanta që këto të shpjegojnë edhe në këto aspekte, por vetëm do t'i do të përmendi sikur sa për ilustrim disa aspekte apo disa urtësi të cilat nxjerrën nga nga agjerimi. Për të gjitha këto Me lehen Allahot do të rikthehemi pas një shkëputje të shkurtër. Të ndërrua shikues, assalamu alaikum, u rikëthujem prap në pjesën e dy të emisionit që të vazhdojmë të flasim aty ku kemi paralajmruar. Kemi thënë se në vazhdim do të flasim rreth urtësive të cilat i ka agjerimi dhe Ramazani në përgjithësi. Neve ashtu siç paralajmëruam nuk do të ndalemi të thellohemi në këto urtësi, mirë po do t'i përmendim kalimthi. Nga urtësitë e agjerimit mund ta përmendim atë se me agjerim thehet rutina aktive e jetës së besimtarit. Çfarë kemi për qëllim do thot me kët? kemi për qëllim këtë se gjatë tërë vitit besimtari do thotë e ka një plan apo e ka një një orar do thotë edhe të ushqimit, edhe të punës, edhe të aktivitetit në përgjithësi. Kështu që dihet sakt në sa ora e han mëngjesin, në sa e han drekën, e, darkën e kështu më radhë, e ka çdo gjë do thotë të, të programuar edhe të definuar posa që është do thot ata njerëzit të cilët janë në marrëdhënie pune dhe janë aktiv do thot në në një orar do thot të caktuar të jetës. Dhe kjo formë e jetesës e bën njeriu shumë do thot të mvarur nga rrethonat dhe gjërat të cilat e rrethojnë. T'iem do thot më direkt, do thot e bëjnë të varur edhe nga shujta dhe dreka apo darka tësën e han dhe sikurse çdo aktivitet i tij ndërlidhet do thot me orarin e ushqimit apo me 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 shujtën tësën e pret do thot ta ta haj dhe me cilën do thotë ta fitoj energjinë që të vazhdoj me jetën e tij. Mirë po, kur të vjen do thotë koha e Ramazanit, atëra kjo në fakt do thotë kriot një lloj nëse mund ta quaj revolu, revolucioni do thot në në krejt aktivitetin e organizmit dhe bëhet do thot një lloj si të themi ne ri generalizimi i krejt asaj do thot përditshmërie të cilën do thot e kemi do thot gjatë tër tër vitit. Pra ndryshon edhe koha orari i ushqimeve, me cilën do thotë të na bën do thotë të, të ndryshojmë edhe shumë aktivitete edhe shumë gjëra tjera. Pra në një formë muaji i Ramazanit për besimtarit, për besimtarin është do thotë një rikëndellje apo një nëse mund të quaj edhe me gjuhën e kompjuterit do thot një lloj refreshi nëse mund ta quaj kështu, do thot i krejt aktivitetit dhe fush veprimit të cilën e bën. Ndërsa e, urësi tjetër mund ta përzgjedhim atë se e, me anë të agjerimit të këbesimtari e vrehet një solidaritet të thot shumë i drejt për drejt me të varfrit dhe skamnorit. Si mund të ndodh kjo? Kjo ndodh për arsye se vlëzër të nderuar e, e kemë parasysh se ka shumë njerëz e kuptohet ndoshta edhe me përjashtime, po ka shumë njerëz që ndoshta tër viti i kalon dhe gjatë tër kësaj kohe mos të ket as një ditë në të cilën ai do të ndiejë uri dhe do ta ndi, do të thotë se barku i tij ka nevojë për ushqim. Për arsye se e, ushqimi i tij është në bollok dhe e, do të thotë forma e jetës së tij e, ti e bën atë që vazhdimisht ta ket barkun e plot dhe kjo nuk është do të thot një rast specifik i njerëzve të të caktuar, mirë po kjo ndodh do të thot me shumicën e njerëzve. Ka shumë prej njerëzve të cilët kanë do të thot pavarësisht janë të uritur apo nuk janë të uritur dhe u ka lënë ndoshta viti dhe mos të kalojnë ndoshta një ditë apo një kohë të saktuar dhe mos ta kan, mos ta kenë ndier në veten e tyre nevojën për ushqim. Megjithatë, ata prap prap hajnë dhe kanë lloje të ndryshme të ushqimeve. Dhe kjo i bën ata që të jenë do të thotë karshi atyre njerëzve që janë skamnor dhe janë të varfër, nuk kanë nuk kanë me çfarë do të thotë ta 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 ngopin urinë e tyre, do thotë të mos kin do thotë një lloj solidariteti qoftë edhe, edhe nga aspekti do thotë i mshirës dhe rahmetit që do të duhej ta demonstrojnë do thotë në veten e tyre. Dhe kjo ka si rezultat i mos kuptimit të vuajtjes dhe gjendjes në të cilën e jetojnë do thotë këta skamnor dhe këta të varfër. Mirpo nëse e, besimtari kalon do të thotë çastet e muajit Ramazanit dhe kalon momentin në cilën pa dyshim, po sa qërisht, të thëtë në kohën tonë, kur është koha e verës, besimtari e ndi nevojnë për ushqim, e ndi nevojnë për etje, dhe thëtë izbutet zemra, dhe e ndi në thëtë një për ullje, pavarësisht a është do thot më i pasur i të gjithë të pasurve apo është një një njëri tjetër e ndin veten të përulur dhe të nënshtruar dhe është më i afërt me ata të cilët janë do thot e, e, ndoshta nuk janë në një rang me të mirë po e ndjen do thot një lloj një lloj afërsie qoftë edhe pa vetdijen e tij prandaj pa dyshim do thot këto ndjenja dhe këto uh, momente të cilat i kalon agjerimi do thot në duke bër durim, duke pasur gotën e ujit para vetes edhe mos me e, mos me e konsumu, mos me e pir at vetëm për hir të Allahut dhe vetëm për hir të Allahut e ndalon veten, abstenon do thot nga ushqimi dhe pija e bën atë do thot që të solidarizohet dhe ta kuptoj gjendjen atyre të varfërve dhe atyre skamnorve të cilët nuk kanë nuk kanë mundësinë ndoshta gjatë tërë vitit ta ngopin apo të jenë do thotë të të ta kalojnë do thotë një ditë të tërë do thotë duke qenë du, duke qenë të ngopur. Kjo fatkesish ndoshta dikush mund ta kuptoj si një ë do thotë diçka e jashtëzakonshme që mund t'i ndodhë njerëut, mirë po nuk ka nevojë do thotë të të thellohemi apo të hulumtojmë shumë për ta kuptuar do thotë gjendjen aktuale posaçërisht në në vendin tonë për arsye se kemi me me qindra, me qindra madje edhe me mira familje e familje të cilat nuk kanë mundësi ta sigurojnë edhe bukën e ditës. Pra, e do thot nuk është do thot një rast si kjo apo një një gjë e jashtëzakonshme e cila mund t'i ndonë një familje apo disa familjeve po është prezente e, në në kret shoqërinë do thot ton dhe agjerosi do thot me kët me kët e, form do thot të të e, abstenimin nga ushqimi dhe pija jo nga pa mundësia që ato t'i konsumoj, mirë po nga rriti, nga adhurimi të cilin e kryen, e, eh, pa dyshim do thot solidarizohet me këta skamnor dhe ai pa dyshim do të jetë në gjendje që të ndalë në ndihmë atyre, pasi që ai do thot eh, në këtë form, ka provu edhe ka kuptu do thot gjendjen në të cilën kalojnë do thot këta njerëz eh, skamnor dhe të varfër. Prej urtësive tjera do thot të agjerimi të agjerimin mund të përmendim atë që gjithashtu është e rëndësishëm, është qështja e pastrimit të shpirtit. Duhet të kemë parasysh se në momentin kur ushi, kër organizmi jonë vlëzër të ndëruar e, e vazhdon apo ka gjithmonë ushqim të mjaftuashëm, atërë të gjitha organet e trupit e, e, funksionon do thot në regull dhe e, e fitojnë një loj, një loj rutine do thot të funksionizimit. Dhe e, e domosdoshme në tërë këtë është që kohë pas kohë organizmi jonë të ketë një loj pushimi, apo të thema mirë një loj qëtsimi të organeve të trupit, kështu që ato dhe thotë ta, ta nga talsojnë thotë ritmin e, e, punës, apo aktivitetin e punës. Dhe pa dyshim kur agjerusi dhe thotë largohet nga ushqimi dhe pia, e, dhe nuk fut në organizmin e tij do thotë materie ushqyese a të gjitha organet e trupit duke filluar nga zemra, pastaj edhe organet tjera, të gjitha e ngadalzojnë, do thot aktivitetin dhe punën e tyre. Dhe ky ngadalësim i bën ata do thot që të pushojnë dhe që të qetësohen. Dhe ky qetësim, ky qetësim padyshim e reflekton edhe në këndelljen e shpirtit të besimtarit, do thot në pastrimin e shpirtit të besimtarit. Madje kjo shumë qartë, do thot theksohet edhe në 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 fetë tëra, posaçërisht do thot në në fetë idhujtare, të cilat do ndoshta e konsiderojnë do thot agjerimin si një formë apo si një mënyrë me të cilën njeriu mund të arrijë do thot një ngritje shumë të lartë shpirtërore. Pavarësisht do thot mësimeve dhe ideologjive të këtyre feve, qofshin edhe ato idhujtare, Themi se nga vështrimi islam në nënkuptohet se njeriu i cili do thotë nuk fut në organizmin e tij ushqim, atëher ai është më i pastur, shpirti i tij është më i pastër dhe është më i përkushtum, i përulur, për dhe i nënshtruar ndaj Allahut të plotfuqish, ndaj Zotit të tij. Dhe në këto momente ai do thotë manifeston një përulje shumë më të madhe sesa në momente kur trupi është i ngopur atëherë organizmi është në funksion e si për trupi kërkon të thot e, e, pushim që mos ket asnjë aktivitet, posa që është aktivitet e, do thot e, mendor edhe edhe do thot shpirtëror për arsye se kupto, kërkon trupi që të pushoj dhe që të kotet dhe të flaj. Mirpo në momente kur ajo është i zbrazur, atëra është në një Uh, gjendje ku e ndin do thot shpirti çasjen uh, apo manifeston shpirti një për dhe një këndelje të mendjes në përgjësi që të dëshmoj apo që të manifestoj dhe thëtë për dhe përkushtim kushtim daj zotit të plëtë fushishum. Uh, këto ishin vetëm disa nga ursit e uh, agjerimit, uh, ndoshta do ta përmend edhe edhe një pikë që është e nevojshme, e, ajo është do thotë ka të bëjë me përditshmërinë ton dhe të se do ndoshta e vrejm secili në familjet tona e kanë fjalën ato familje ku e, praktikohet e, e, riti i agjerimit, adhurimi i agjerimit, ajo është do thotë manifestimi i unitetit dhe bashkimit të familjes në këto në çastet e Ramazanit. E në këtë mënyrë edhe bashkimi i kret shoqërisë muslimane, do thotë shoqërisë në një, një vëndë. Si vrejhet kjo? Kjo vrejhet për arsye se pa dyshim do thot momentet kur gjithë familjarët së bashku e presin do thot e, e, bërjen iftar janë momente shumë do thot momente shumë entuziazme do thot që japin do thot një lloj bashkimi dhe një lloj reflektimi të të mëshirës së ndaj të gjithë anëtarëve të familjes, por gjithashtu edhe ndaj të të shoqërisë. Për arsyesë se të gjithë së bashku e han iftarin, gjithashtu edhe syfyri Uh, mund të themi shumë thjesht se ndoshta gjatë tërë vitit ka antar të familjes që nuk kanë mundësi ndoshta një drek apo një darkë ta hanë së bashku për shkak do thotë të obligimeve dhe dhe përgjegjësive të cilat i kanë njëri shkon në punë më herët, njëri më vonë, njëri nuk i rastise do thotë të takohet me vllahun, të hajë një ushqim me me motrën, me prindin e kështu me radh, mirë po gjat gjat kohëve të iftarit atëre bashkohen gjithë familja, priten të gjithë së bashku, ndoshta ai që ka punë, kur është do të thotë dëshiron me bë iftarin, dëshiron me bë me të afërmit e familjes e kështu me radh, e reflekton do të thotë një unitet, një bashkim në mes të muslimanëve, pastaj kjo do të thotë zgjerohet edhe më shumë atëherë kur besimtarët do thot të afërmit e thirrin njëri tjetrin në për iftare, do thot familjarisht dhe ata shkojnë do thot në në vizita tek të afërmit, tek kushërinjët e kështu me radh. Kto të gjitha padyshim reflektojnë një bashkim në lidhi, një lidhje në, në, mes të besimtarëve muslimanë në përgjithësi, edhe lidhja do thot farefisnore, por gjithashtu edhe lidhje në, nga aspekti do thot i afërsisë, i shoqërisë e kështu me radh. E këto ishin vetëm disa nga urtësit të cilat e reflektojnë do thotë eh, apo të cilat e, eh, japin e, eh, të cilat i ka apo i bart me veti agjërimi dhe Ramazani në përgjithësi dhe për këto të flasësh dhe të shtjellosh dhe të zbërthesh nevojitë do thotë ligjërata dhe, thot, eh, dhe emisione të tëra por eh, që natyra e këtij emisioni nuk është kjo por nga dëshira dhe nga ajo që eh, ta kujtojmë veten edhe të gjithë shikuesit, do thot i përmenda këto për arsye se edhe juristët islam, do thot gjatë gjat shtjellimit të dispozitave islame për kace për agjerimin, para se të fillojnë do thot të shtjellojnë këto, e kanë parasysh do thot këto urtësi dhe i përmendin këto për të bërë do thot një lloj lidhje në mes të aspekt kryerjes së këtyre adhu, adhurimi do thot në aspektin fizik se çka duhet bërë dhe çka nuk duhet bërë edhe e, nga qka duhet larguar dhe çka duhet më shumë të vepruar e kështu me radhë, ë, në thot ato gjërat që janë të përligjura të veprohen respektivisht të mos veprohen e kështu me radhë, por para këtyre do thot ata vazhdimisht në gjitha trajtimet e tyre i përmendin këto disa nga këto urtësi, disa nga vlera, i përmendin disa citate të cilat shpjegojnë vlerat e agjeru, agjerimit dhe ë dobit të cilat i fiton agjerusi, kështu që ë të bëhet një lloj kombinimi dhe besim besimtari kur ti mësoj në vazhdim do thotë këto dispozita të jetë do thotë më afër tyre, të jetë do thotë të ka, të kapet pas tyre më shumë, pasi që para kësaj i ka dëgju ato urtësi dhe ka dëgju ato vlera dhe këto padyshim e bëjnë atë që të kapet pas këtyre dispozitave sa so më shumë. Çështja tjetër Për cilën do të flasim në këtë emision e cila gjithashtu është edhe edhe çështja e fundit, për këtë emision është e, problematika apo është edhe edhe një pikë pyetje, po po e, po e quaj pikë pyetje, për arsye se ngrihet, do thotë si si pyetje nga njerëzit se a ka nevojë Allahu apo Zoti për agjerimin tonë. Çfarë kemi qëllim me kët, do thotë? Për arsye se shumë njerëz qofsh nga mosdia apo edhe edhe nga pyetjet tendencione tendencioze apo provokative mundon do thot të ngrisin këto pyetje mirë po neve pavarësisht do thot se çfarë është qëllimi i pyetësit neve do do të mundohemi të japim do thot përgjigje edhe kësaj se a ka nevojë Zoti për agjërimin ton themi se Allahu është i gjithfuqishëm i gjithdijshëm dhe ai nuk ka nevojë për rob, robrit e tij nuk ka nevojë për krijesat kriesat kanë nevojë për klijusin dhe për të gjithfuçishmin Zot, kurse Zoti i plotfuçishëm nuk ka nevojë për ta. Kështu që me një fjalë mund të themi se Zoti nuk ka shtyje nevojshëm për agjerimin ton, dhe jo vetëm agjerimi, po nuk ka asnjë rregull, asnjë dispozit, asnjë obligim islam me cilën besimtari gjatë kryerjes së tij نصوت تمن داي س متدثت ابندون يدوبي زوتي تبلطفششم. الله يبلطفششم القران نصوت صوت نصورا الإبراهيم وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. بصوت الله يلرسور ما جوها موسى عليه السلام. موسى عليه السلام إكاثام بوبلتتي نسيو نيرزيد صوت shprehni apo manifestoni mos besim nda i Zotit të platëfëshishëm, por jo vetëm njerëzit, po dhe gjitha kryesa tjera në këtë botë, fa inna Allahe lëgani hamid, vërtet Zotit është i panevojshëm për krijesa, dhe thot nuk ka nevoj për të, dhe aj është i gjithë falenderuari, do thot e, vetëm ati i takon falenderimi. Me këtë ajet po kuptojmë se Zoti i Plotfuqishëm nuk ka nevojë për agjerimin ton, ashtu si sikurse nuk ka nevojë për namazin ton, nuk ka nevojë për e, zeqatin ton dhe nuk ka nevojë një vepër ta bëjmë ne me cilën ne e ngrisim apo e fuqizojmë pushtetin e tij. Allahu nuk është i varur nga krijesat, por krijesat janë të varura prej tij. Prandaj duhet ta kem parasysh se agjerimi nuk është për t'i bërë ndonjë dobi krijusit, Zotit të plotfuqeshëm, por agjerimi është për t'i bërë dobi vetes tonë. Dhe neve e kryejm atë dhe e realizojm do të thotë dispoziten, apo e kryjm do thot kët urdhër të Allahut të lartësuar për të përfituar ne e asesi për t'i bërë ndonjë dobi Zotit të plot fuqishëm e cilat janë ato dobi dhe urtësi disa nga të cilat disa nga ato i përmendim do thot pak më herët kur folëm do thot për urtësit e agjerimit dhe nuk do të ndalemi në to. Pra themi se e, agjerimi sikur se çdo rit dhe adhurim tjetër është për dobi të njerëzit dhe me atë besimtari arrin të thotë në piedestalin më të lartë të të besimit të tij. Kto ishin vetëm disa nga rregullat dhe dispozitat të cilat ndërlidhen me agjerimin dhe neve me lehen e Zotit do të takohemi ende në emisione të tjera un dhe hoxhallar të tjerë dhe deri atëherë ju përshëndesim dhe ju lëm në emanetin e Zotit. الله يشبر بلفت السلام عليكم ورحمة الله وبركاته <applause>